Kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, ka reaguar pas deklaratave të kryeministrit Edi Rama në podcastin e tij, Flasim, i cili foli për konferencën ndërqeveritare të zhvilluar në Bruksel. Kryedemokrati akuzoi Ramën për mashtrime dhe shkelje të parimeve të luftës kundër korrupsionit. Sipas tij, Rama nuk shkoi në Bruksel si përfaqësues i shqiptarëve, por si përfaqësues i familjeve mafioze. Në serialin e mashtrimeve të dielës Edi Rama sot unë dalë në konferencën ndërqeveritare që mbajt në Bruksel. Së pari duhet theksue se në Bruksel ai nuk shkoj si përfaqësues i shqiptarëve, po shkoj si përfaqësues i familjes mafioze Agasi dhe Çyrbja, të cilat i dekoroi pikërisht ditën që u nis për Bruksel dhe ditën që firmosi marrëveshjen për Ibarin. Këto janë akte të shëmtuara, të cilat janë të denja vetëm për kryetar organizatash kriminale dhe jo kryetar qeverish. Në serialin e tij ai u ndal tek Akshi i ri, pasi Akshi i lindave u damkos si organizatë strukturuar kriminale, Edi Rama për të vazhduar vjedhjet krijoi një aksh të ri që e quajti Albanian Digital Solution. Duhet të jap vetëm një shembull. Dje ju pat në kuvendin e Partisë Demokratike avatarin Skënderbej, i cili ka kushtuar gjithsej të 100 euro, ndërkohë avatari i Edi Ramës djela ka kushtuar rreth 4 milion euro. Pra, sipërmarrjet e tij digjitale janë sipërmarrje në të cilat janë kopshtet të tij private, në të cilat ai i pangopur vjedh qindra milion euro. Mëtej Berisha u shpreh se me Edi Ramën nuk mund të ketë integrim. Sipas tij, Shqipëria digjitale përdoret për të vjedhur qytetarët shqiptar.